Vëmendje, më thuaj. Atëherë, këto deklaratat e Dumanit lëshuan një tym Dumane ben dhe asgjë nuk tha. Një çfarë nuk kuptove? Çfarë të ngeli me mjegulli? Çfarë nuk kuptove? Asgjë nuk kuptuam nga ai. Nuk kuptuam se ka vite, vite të bëjmë namin, namin, namin dhe në fund asgjë. Zoti Dumani s'ka pse të ankohet. Strukturat e ti ka leptiloj, lepunoj. Por Dumani e zbër Duman punon vetëm me denotime të x si të psiloni, si do mos të kahut të djast, të kahut Monikës e tjë, me njërë, kurse dosjet voluminoze, dosjet me argumenta, me të gjitha, i galene të zem tëm, edhe flenë në për dosjet e prokurorist. 21 janari, zhurme mave, zhurme mave. Asgjë, gjatëbani. Kur do be? Saliut majtë minare, së do ditë këndonë. Ligi e ndalonë. Qenge shumë i pak najqër me zotin Dumani. Asgjë, një lojë, pra me drejtuasin e spakët. Lallë, lallë, lallë. Okay. Dhe me të këto pritë me, ta këllaj nërhyri me jëherë në Sarandë. Se janë kalzimet e kraudjat. Godet me një hera ndë vive në lëvizje. Pra ju vjoni ta, ta cilësoni që anon majtas, anon djaftas. Kështu e shikoni edhe punën e spakot, nga krahu se ishte tjetër, mendimi o, i disa. O ashtë djaftë, o ka frikë për bandave kriminale të djafta dhe godet këte se këte e dikë se gjena zgje. Drejtësia në përgjësi një prokuror në gjykatës nuk i shikon. Ok, Shqipëri jemi, po nuk i shikon dhe mësak nuk duhet i shikoj të majtë të djatë. A të duhet ne që nuk duhet i shikoj, po kur do t'i shohim ne këta baronët e shkatërimit kombit? Kur do t'i shohim i lirë me të Sali Berishën? Saliu, zdo vit i lirë. Në arrest shtëpije ke? Po, sa është arrest shtëpije? Arrest shtëpije, atë i ndalohet gjdo je komunikim. A i gjdo dit falë gjumarë në t'i në majtë gjamisë. Po nuk është drejtësi, kjo, kjo është blere gjinje popullin, mashtro popullin, hajtë këtu të kalojnë, ikin vite, ikin vdesin njerëzit, është do gjaharohet. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën, për shëndes të rrinë fundjavë në barë, nuk e më kohë për tjera komunikime, vjonit vëdoni sondazh.tv për temën e ditës në BDA, për të zhvlerës.